A për zotën, krejt i fort jam, mër. Shif. Shif, tu hangër, në zyrë, me zyrës, që. Që dhe kam hapë edhe derën se me my pak fresku. A thu se jam vesh i fort. Ora 6 e 2 minuta e mjesit. A thu se jam vesh. A thu nuk jam. Tani harrove çaj që ti bë pyetje Elës si o shoku. Bëj pyetje Elës, se Ela të dha për tu të dha përgjigje. Bëj pyetje Elës se merru me mua. Ja, ja, me ty kam Sa futë. Ha? Sa futë, A futë se Po kjo se kisha menu kur mi thanë Elës për këtë gjanë që Ela, Ela më ka pru foto mu. Jo mor jo se ka thonë Allah, e kam sha Elën si ka çu fotot, a din ai Noa, si ka çu fotot e familjes. Unë s'e kam dish këtë gjatë, fotot mi kanë pru çunat e Broncit morti. Kështu, kështu, e ka thonë Allah, po s'e kam besu që po s'ka thonë ky ati. Unë as s'e kam... Unë as s'e kam... A një që thot, e, me kanë pru çunat e Broncit, thot. Për Elën, thot, ka sha çunat e Broncit, thot, për Elën. E ka sha Elën? Po, po, çunat e Broncit. Jo, mo çunat e Broncit nuk kanë punë me ju. Ka sha mu pra çunat e Broncit. Jo ma çunat e Broncit nuk shajnë Bronc. E, ha... Halla ime nuk rrim Bronc, rrim Sukth. Edhe çunat e Broncit nuk shajnë tu. E kush po, po, çunat e Broncit? Broncit Çunat e Broncit e lënë sa pianist ordinar thënë, se për burrni e kishin marrë shpulla thënë. Qa thu ma? Po qa thënë ato s'them unë shok. Po pse se marrin pra e shif sharëp? Ha? Robt edhe gra, edhe gra për ty në Bronc, edhe gra për ty në Bronc, robt e motrat thojnë një mi zezat. Edhe gra në Bronc. Ha, qa thujnë, aman? E, Parzën, trego pak ça thojnë ta gratë, se për këta çunat, hajt mo. Po thojnë që e bixhozxhi, drogaxhi, borxhli, në hallë dhe në fyt, ke lanë një grue me dy fmi, thoshin, grue me dy fmi ke lanë për copë bukës, ka hik, a kupton erdhi ke tjetra dhe ke ngreti një çikë se kishte famë dhe këndonte, krejt qëto kanë thanë. Ha mo qa... Ai të një, rëp të ai të një. Rëp, unë jam një prej Broncit, pra, se po të nuk fritën Bronc. Po me më shok, jeti një prej Broncit, unë po të them. I live there, unë jetoj aty. E. Në rob ka ardhë një mesazh, një herë paropi sa rrësët të jem gjallë një mesazh më ka ardhë për ty. Ha. Ti e dhunoje gruan e parë për i bixhozit që luaj si e dhunoje derisa e u detyru të hike të morë fëmijët e të hike prej shtëpie. Fëmijët e mi, që kam në ka. Jo këto që ke tani, jo, gruas parë, ish gruas parë. Po po, gruas parë i kam në ka fëmijët e mi. Më ka marrë se nuk e di. Mu, mu, El Parubit. Në këtu. Shif ku jam për momentin. Shif, shif pak. Shif pak. Të bixhozi. Unë s'kam luj bixhoz kurrë në jetë teme. Po pse rre bixhoz ke lujt, më shok, se kam pa unë kam, që lidhje ka bixhoz u. Po mos më thuj mu pse rren, më rrot kaj, do herë të i vaj kars. Unë shkoj një kafe në Bronx, hy një kafe mrena, ka 10 kompjutra, e marri kafe, marri shishe ujë, e pi gja, rri me dy shok, i Po fus i pse shqiptar, thoj? po. Ore, kaj, ore, kaj, gjë Po këtu. pse ofendon më burrë se më Ore, prekën po se setë, e të më thonë mu pse rren, për atë po të ofendoj. Ore, a jam bixhozli unë më? Ja, Ha? ja. Po pse çfarë do thotë ajo ti po? O, po jo mos sa erdh kjo sa erdh tjetër, e o shok. Prit pak. Mirë, në gjë Prit këtu. ta kam ta marr një person, na bixhozli ja për ta presin një person. Gjë këtu. Ma gjetë e bixhozlit që ka lyt me mu një herë në jetën e vet. A? Right? Po ka të në ta lështë të më shpi vjetë. Jo, ma jo, po, që ti. Po sa? A ninja thot, te bixhozli thot, ke ra grun thot, ka i gruja se i ke, ke lënë lek bixhoz. Jo, ma gërë këthy në në kena na. Ata për, po hiç më di, lek flasim me sot. Po s'ka, unë thamë që kam thënë o Elvi, kërkoj falje dhe pse flas kaq, unë kërkoj falje se ti më bëne pyetje, se ti ke ti ke rrejt për mu, ke thënë ka kapi vajzë, para 6 vjetësh, ka Po, fut ashtu e statiku. ke dënimin më kar. Po gjene mos se qa ka mu në është i Po e dënimin ke dënimin se ta kam nxjerr Ministri i Drejtësisë, o ta kam nxjerr Po, po, më ramë se e kështu thonë, ashtu sa i pa besje, ti e meriton me të shajt nga mëngjesi në darkë, jo ti të veshesh me fustan, se ti nuk, ti nuk, ti nuk ke as burrni, të tha Mirela, ti s'ke as burrni, as kanun, as sedër, as autoritet, ti s'ke as i gja, ti je çifut o shoku, ti si je shqiptar, ti je çifut, nuk ka shkodran si puna jote, pasha kokën e nanës, nuk ka shkodran si ti ere. Po pse, do ke shkodran me pas burrni me ty, apo? Si ja shan Do familjen. ke shkodran, unë jam rrit me tanë kriminalët e Shkodrës, o idiot. O Po ka trap, shkodran, po ku O, ka trap. shkodran? Po ta ku ka shkodran djobin mu, o trap, burr. O burr Ore, se 50 kalu- vjeç mashkull ordiner. Kalu nga kjo filtra, të ti. Po ku ka shkodran që të ka shok ty, e? Ore se më ka se kalova një periudhë, se kalova në depresion, po unë me shkodran jam Po, Kush është rrit. shkodran, dora? A di kush është shkodran, do kaj. Ore, a di Ti me kush fol është për shkodran, pa e një fiti shkodran dhe ti të Ore, rima savujave. Ore, ti me fol për shkodran. Mos i krahaso do ti ta ashtu, lash a- gojën 100 herë, mor, mot. A di kush është shkodran, dora? Ajo që shkon ty në në zhul se po s'rribe. Ha, bisha. Ku Ha. ke ti fytyrë me fol për shkodran? dora? Po. Që ka kishe, e e këte? Jo në mërë, po çka ke? O ti, Po lesh. ti mos na çaj. Arrem kelo. A, unë se ka këtu në zonë. Në zonë, jam në zonë, zvenaj. Ah, okej. Mos e të marr pastaj se dal nga live, se jam pak me këtë El Parupin. Hajde ke live. Në të falja mamin, thuj, thot El Parubi. Qa? Orti sa shok i im, orti qa të fol, o El. Shok të tu i kam gjitha në mishën. Ti s'ke asnjë shok që unë e kam mik. Po lama se këtë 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 mush bëthën plum orti lek kis për këtë qenë të për në telefon, a di ti kush a kja po se di. Ai? Ai? Më hanë kajnë. Ha bisha. Ha. Thuj ati, Po po, me po mushë se pak. fala ka qenë fala nesër, problemi se më me tash. Më hanë shkajnë, thuj ati. Thuj, thuj. Mos harroj kajnë, o mashkull kurv. S'ka kush gjë me ty, jo kar. E ka se pa të shqira për të mpjell, po i ka nej. O shok, mos shaj njerëz pa lidhje o El. Po ja, kush do kjo shok me Çka ty? tha, more? Kush ai mër? O El Kush a shok Parupi me mos ty? shoka. Kush është shok me ty është si ti? Ha? Ma kupton? Kush është shok me ty është si ti. Po kjo Hajde ta shifsha motrën, hajde në Londër ta shifsha atë motrën gojë. Aha, e, Hajde Londër, a hajde, do me që herë portale. dola unë. Hajde në Londër, hajde ta Dali, kallzon a, a, a jam si ky, a jam si ti unë. Atë ko kërkare se s'ka bërë shkush, mos s'kam ndaj borxh, po ik. A të shifsha rop, Mashkull ku të kurv. kesh? O ti motrën ta shifsha mu në gojë dhe ty. O El, po pse sha njerëzit kontrol kush si një po El. Pederast. Po ik më plaq, se ti ke hallë me ba me me gjana, po ik ma hiqa të rop shim për këtu. Po më rë shtëpi nuk ka njëri kotën kotor kar. Po ma hiqa që më nxjerr mu njerëz telefona se ja shit, Po po e gjëra pa, të fol unë o shoku se ka ardhur më taku muare. A ka ardhur me taku ty? A është shoku jot? Po. Po ti shifsha këtë rop, ku ti kenë? Ja hap shkokën e karit orë ti, unë s'po t'i shaj shokët tjere. Kash. O El, ti shifsha mbyll dhe ti ato shokët që ke aty pra. S'ka mas kënë. Nuk ka mas kënë, jam vetëm. Ti e burra caku e paropi, ti s'ke as ka, nuk po ta them të njerëz se po më çan karin shumë. Ti e shok ti pa të shajtme se shtin dot. Dakord, një javë që na lova unë të shajtme, ja si bot ti sikur. Ju bën njerëz në qafë. A ndalova una, po shaj më të shif, shaj o psa dush. Qa më A është ti shan tani? A është ti shan? Qa? Unë ty rëp kam me ta qitë për hunë, nga New Yorku, këtu deri aty Po ku të jeti. shifsha barbonin pith pra. Okej. Unë kam me ta Pa, pra. shit këtë kurvën që e këtu, tash, nesër. Baj. Hajt shifsha barbonin më në pith. Ka që shifsha atë, atë motrën e bukës ta kam qutu shi në Shifsha barbonin si ta ka shi Paulin Steka, mund vrim pidhi, ta ka shi edhe bajet e Shkodrës ta kanë shi. Motrën, ta shin Ta për ka ditë, shi tanë Shkodra, ta ka shi ta gruet. shi motrën ty, Ta ka shi gruan edhe tanë motrën që ke Shkodra. në Francë. E, Ta prit ka ta shi nxjerr gruan këtu. tanë Shkodra e parupi. Prit ta nxjerr këtu motrën ty të shi, prit.